Një ngjarje e rëndë ka ndodhur pak ditë më parë në Durrës, ku tre anëtarë të një familjeje shqiptare nga Kosova kanë humbur jetën në mënyrë tragjike gjatë pushimeve. Nëna, i biri dhe bashkëshortja e tij dyshohet se janë helmuar ndërsa kanë konsumuar kërpudha gjatë qëndrimit në Gjirin e Lalzit. Përkaq, familjarët kanë ngritur dyshime mbi vdekjen e të afërmve. Sipas burimeve, mësohet se ngjarja ka nisur ditën e mërkurë, ku ato kanë shfaqur dhe simptomat e para të helmimit, por pavarësisht kësaj, kanë ndonjur në shtëpi duke u drejtuar për në qendrën shëndetësore të Manzës të njëjtën në mëngjes. Ndër të tjera, mësohet se pas mjekimit në ambulancë, ata janë dërguar sërish në shtëpi, por gjendja e tyre shëndetësore është përkeqësuar, ku janë transportuar më pas drejt spitalit rajonal të Durrësit. Pas përgatitjes, ata janë transportuar drejt Tiranës, ku kanë humbur jetën ditën e premte. Lidhur me këtë ngjarje, janë vënë në hetim edhe dy mjekë të qendrës shëndetësore Manës, pasi akuzohet se nuk kanë dhënë mjekimin e durë.